Për teritor nuk është e vetmja që bëhet mes shqiptarve dhe serbve. Në mesin e shumë gjërave që i ndan e i bashkon këta dy popuj, është edhe ky lloj qeni, e që në Kosovë njihet me emrin qeni i sharrit. Por që në realitet, bëhet fjalë për racën e qenve të quajtur deltari i lirë. Duke u referuar historisë drejtues të Shoqatës Kinologjike të Kosovës, thonë se në vitin 1939, Jugoslavia u regjistrua në Federatën Ndërkombëtare të Qenve me racën e deltarit i lirë. Por në vitin 1957, për arsye të caktuara politike, udhëhecësit e atëhershëm Jugoslav i ndëruan identitetin qenit duke e kthyer nga deltari i lirë në Sharp Planinac, apo në Shqip, qen Jugoslav i deleve bjeshkatar i sharit. Shpërbërja e Jugoslavisë i mundësoj Serbisë që të identifikohet në botë me racën e deltarit i lirë, si racë autoktone të saj. Por, duke konsideruar se raca e qenve deltari i lirë, asnjëherë nuk ka qenë standardizuar. Shqiptarët në 30 vjetët e fundit janë marrë me krijimin e linjave gjenetike të kësaj race. Me shkatrimin Jugoslavisë, janë se cili shtet e murë nga një rocë për veti, Sharp Planinci ju takoj Republikës Serbis, Republikës Macedonis edhe Molit Zi. Ndërso, neve nuk në mbet asë gjanë. Edhe në nuk kishim rrug dole tjetër, qanë tonë autokton, të cilët asë njëherë nuk kanë qanë të evidentuara mënyrë të popolitizuar, të cilët asë njëherë nuk janë paraqitur në një mënyrë të denë Federata Kinologjike Kosovës, në 30 vjetin e fundit ka bërë motjet, krimin e linjave gjenetike, të cilat i ka prezentuar pranë FCI-s, ka krijuar një standard të mirë filtros, e raca është e pagëzuar me emrin deltari i lirë, vendi jom Kosovë-Shqipëri. Regjistrimi i Kosovës në Federatën Ndërkombëtare të Qenve me racën deltari i lirë nuk mund të kaloj pa probleme. Kjo për shkak se Serbia e kundërshton emrin e racës. Për më tepër, bëhet fjalë për të njëjtën racë, por që kohëve të fundit, Serbia, si pas ekspertëve kosovar, ka defijuar në mbajtjen e standardit të duhur të qenit. Një racë, deltarit i lirë, konsideruhet në qoftëse të qenë, është fjalla gjinis mashkullore, lartësia prej toke, gjerin e kreshta, është 67-75 cm. Ndërso, të Sharp Planinci, kjo lartësi është minimum 58, mesatarja 62 cm, ndërsa nuk e parashef lartësin se ka. Dallimi tjetër që ndronë në gjatësin e trupit ose indeksi formatit që njifët në termet kinologjike. Kur të folim për karakterin, masi Sharp Planinci, ma të e përka qenë projekt ushtarak, edhe është seleksionu nuk në atë aspekt, aty në shfaq disa probleme. Qenë të jonë shumë agresiv, për ndryshim nga deltari i lirë, i cili është i oshpër. Oshpërësia në kinologjia është dhes, ndërsa agresiviteti është smundje. Është dallim shumë i madh kur krahasohet në aspektin e karakterit. Si një racë qenve të veçantë dhe shumë të dashur, deltari i lirë apo qeni i sharit konsiderohet edhe nga serbët. Në Shtërpc, jo shumë larg bjeshkëve të sharit, nga konsiderohet se ka origjinën qeni, serbët, duke mos dashur të hyjnë shumë politikës, thonë se shqiptarët nuk e kanë kultivuar shumë këtë racë qensh, por kanë punuar si barin për serbët. Ne reku dhe e... Nuk do të thoja se ka ndonjë lidhje gjenetike. Janë kinologët ata që duhet të dalin në përfundime, por do duhet që ata të jenë të paanshëm për të dhënë vendimin më të drejtë. Sidoqoftë, unë nuk merrem me këtë gjëra, por dua të them që asnjëherë nuk duhet ta vëmë në rrezik ekzistencën e këtij qeni. Pra duhet të kemi kujdes që të mos rrezikohet kjo racë. Më parë ka pasur rreth 100.000 dele në këtë territor me 12.000 banor. Dhe në atë kohë çdo familje ka pasur nga 2 deri në 300 sharrit. Isključivo Albanci koji su
Si bari që është, Aziz Gashi nga komuna e Klinës, thot se do të mbaj qenë për aq kohë sa do të merret me blegtori dhe bujqësi. Ta më shumë i mojmë për rrujtjen e delev. Ta kemë diltarën i lirë që sa shumë vite i mojmë puna delev, për rrujtjen e delev. Puna ujqve e gërsira vë diçka. Qenë i kam 30, po ka 4, ka 5 i marë për çdo ditë me dele. Gjatë gjithë ditës, për mëngjesit dhe i mbrëmje. Por duke qenë se investimet në sektorin e blegtorisë vazhdimisht shkojnë drejt rënjes dhe raca e qenëve rrezikon të zhduket, Saud Kajtazi nga Peja ka gjetur një mënyrë tjetër për ruajtjen e racës. Arsyeja pse i mbaj ka shumë qenë është rrujtja e racës, do të me zvoglimin e blegtorisë, me zvoglimin e deleve, atë edhe nevoja për kultivimin e kësaj race, racës deltarit të lirë, është më e vogël do të thotë. Edhe njerëz nuk i mbajnë më. Tash parasit e nevoja e rrujtjes racës do të thotë duhet me i kultivu në këtë mënyrë. Do të thotë me i mbajtë ta qenë edhe me i kultivu në bazë standardit cilin e ka raca edhe me i prezentu në për ekspozita të rrushme me i mbajtë vetëm si racë kafë shtëpjake. Teksa Kosova dhe Serbia të merën vesh se cilës raci ta konë qeni, ajo ku konvergojnë të gjithë është zanafila e ti, i Sharit apo i Ilirisë. Historikisht deltari i lirë thuhet se ka priardhje nga Tibeti, nga raca e vjetër Doga. Këtu fillon edhe ndarja, e cila e ka sjell qenin deri në ditët tona me emra të ndryshëm, duke e bërë dhe mollë sherrin mes dy popujsh.